Mund ta pranojnë këtë Shtetet e Bashkuara të Amerikës në këto momente? Pra, këtu po diskutohet, në këto terma po diskutohet, fillimisht të zhbllokohet situata, të hapet Ormuzit, të hiqet blokada, të çminohet dhe më pastaj të kaloj tek çështja thelbësore, që është programi bërthamor, ku qëndrimi i Iranit është që të lejohet vazhdohet pasurimi i uraniumit për qëllime civile. Gjë që Shtetet e Bashkuara të Amerikës nuk e pranojnë, sepse në një farë mënyrë do të ishte rikthim tek marrëveshja Obama, dhe përvoja me marrëveshjen Obama është tashmë e qartë, u abuzua dhe u kamuflua si një program civil ku iranianët vazhduan me kokëforci programin e tyre të ndërtimit të armës bërthamore, me pasurimin e uraniumit dhe njëkohësisht edhe me përgatitjen e reaktorëve në 3 qytetet kryesore që të prodhonin atë masën kritike, detonimin, mekanizmat detonuese të mbushjeve bërthamore, të cilët i kishin të pasuruar dhe i mbanin në tunelet të forta të thella nëntoksore. Pra, Amerika nuk besoi se do të joshet nga kjo ofertë e Iranit që të lejohet të vazhdoj përdorimin e uraniumit të pasuruar për qëllime civile. Dhe duke qenë se kjo është çështja, le të themi, më e mpret që i ndan palët deri në këto çaste që ne flasim, ka zëra gjithmonë që Irani ka rënë dakord që të monitorohet për programin e tij të çmontimit bërthamor, por ka dhe një kleçk në këtë histori që uraniumi që kërkon Amerika ta marrë, Teherani thotë që do t'ja çojmë Rusisë, të paktën siç thuhet nga mediat deri në këto çaste. Shiko, kjo është një déjà vu, për arsye sepse rikthimi edhe një herë në negociatat me administratën Obama, ku pjesë e marrëveshjes ishte që trupat ndërkombëtare inspektuese të Agjencisë Ndërkombëtare Atomike shkonin në mënyrë periodike për të kontrolluar që uraniumi pasuruar përdorshë për qëllime civile. Dhe nuk e kishte kaluar atë përqindjen që ishte lënë? Natyrisht përqindjen që mund të çonte në përdorimin e tij për armë bërthamore. Gjë që për mua mbetet një paradoks, sepse një vend si puna e Iranit, i cili i ka të pamasur rezervat energjetike, se ka naftë pafund shet në gjithë botën, kërkon që në përdor energjinë bërthamore për qëllime energjetike, se kjo është thelbi për centrale bërthamore. Qartësi, Irani nuk ka hequr dorë, dhe nuk besoj që ka hequr dorë nga ambicia për të prodhuar armën bërthamore, se e ka këtë si një deterrent. Mendon çfarë do të ndodhte sikur Irani të arrinte në prodhimin e armëve bërthamore. Të gjithë raportet në linjën e mesme do të përmbyseshin. Patjetër. Dhe ai e di këtë. Pra, pajisja me armën bërthamore e kthen Iranin pastaj në një kusht vënës. Pra, nuk është më pastaj një vend i dikton rregullat e lojës vet. Dikton rregullat e lojës. Dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës nuk mund ta lejojnë më këtë, qoftë të kamufluara me ta shoqëruar një program civil bërthamor. Pra, megjithatë mbetet për të parë. Prandaj jo rastësisht kjo është lënë për një fazë tjetër. Fillimisht tash po negociohet që të zhbllokohet Ormuzi, të çminohen, të fillohet lehtësimi gradual i sanksionave. Pra, një pjesë e fondeve të ngrirë jo gjitha, me pikatore, do të rikthehen Iranit në këmbim të heqjes së blokadës mbi Hormuzin. Po ndërkohë, nëse e ndoqëm bashkë në kronikën që ju sapo transmetuat, Irani ka kërcitur dhëmbët. Ka thonë që në rast se nuk do arrihet një marrëveshje, do të tentojë përshkallëzim. Dhe jo rastësisht ka përmendur mundësinë e bllokimit të detit Kuq, pra të ngushizëm anës tjetër. Anës tjetër. Pra që një nyje tjetër, një damar tjetër i rëndësishëm i lëvizjes naftës dhe hidrokarburëve në tërësi, duke përdorur dorën e tij të zgjatur që janë Houthi, të cilët kontrollojnë pikërisht atë. Pra, të cilët janë të stacionuar në Yemen. Janë të stacionuar në Yemen. Pra, po duket një balet, pra një shantazh Iranit, po njëkohësisht edhe një qëndrim i vendosur i presidentit Trump, i cili e ka bërë qartë që në rast se kjo marrëveshje nuk do të arrihet sipas termave të përcaktuar në 2 dokumentat që unë sapo më përmenda, do të kemi rifillim të sulmeve. Dhe jemi ende në atë që ne po e bëjmë pyetjen mes paqes apo luftës dhe rikthimit, sepse nuk e dim se si do të shkojnë bisedimet, edhe pse vendet e gjirit, me thënë drejtën, Katari,
Arabia Saudite dhe Emiratet e Bashkuara Arabe në bashkëpunim edhe me Pakistanin që po ndërmjetëson, janë optimist se ka një përparim në dokumentin e fundit që Teherani ka propozuar, një ndryshim të vogël dhe mes tyre janë edhe përqendrimi kryesor se çdo ndodh me Hormuzin, është edhe një propozim që Pakistani dhe Omani në rast tensionesh